çfarë ka ndodhur në këtë kohë që Rama ka ardhur në këto qendrime. Çfarë ka ndodhur? Besoni vërtet që ju jeni imponuar si shumicë e opozitës dhe është detyruar të ju parafroj dhe të ju legjitimoj të paktën de facto? Po nuk e mohon dot një Rima askur sot, edhe ndërkombëtarët nuk e mohojnë dot. Ajo çka ka ndodhur në fakt që ka shqetësuar zotin Ali Behaj është që ëndra e tyre për t'i propozuar primin e Ramës ka rënë, sepse edhe ndërkombëtarët nuk duan një sistem me prim që e çimenton Edi Ramën në këtë vend, në situatën aktuale, dhe nuk duan që skenari ku do të propozonte në emër të opozitës, Bishti do të propozonte sistemin prim të este përpara dhe çojë deri në fund. Atë nuk shikata, zoti Kolliçi, që ka shqetësim real për këtë lloj braktisje në moment fundit, ndërkohë që mendoj se është një kompromis. Unë po them teatër për interesin e qytetarëve. Ma di ju se pali ke quajtur një kompromis të mbyllur mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Teatër për sa i përket interesit qytetarëve dhe shqiptarëve, për interesat e veta patjetër janë shqetësuar, sepse ka rënë tashmë maska, ka rënë farsa, ka rënë perdja dhe letrat janë të hapura.